edhe pse synimet, mendoj unë, të goditjes ose të sulmeve janë të qarta dhe që dallojnë nga synimet që ka Izraeli në raport me Iranin dhe Irani në raport me Izraelin. Çfarë duhet të them me të? Me këtë duhet të them që kur Izraeli vendosi që të godas Iranin, qëllimi ka qenë shumë i qartë, i përcaktuar dhe sulmi ka qenë shumë precis. Vetëm sitet e zhvillimit të ambiceve dhe të programit bërthamor të Iranit. Aeroporte apo vendone të tjera ku strehohen raketa balistike, prella dhe dron, të cilët janë pjesë e arsenalit bërthamor të Republikës Islamike të Iranit. Nga ana tjetër, goditja e Iranit, apo goditjet, apo sulmet e Iranit drejt Izraelit, synonin drejt për së drejti qytetet dhe qendrat civile. Tel Avivi, Jeruzalemi, Haifa, tani së fundi edhe në shkretirën e Negev, në jugun e Izraelit me Svitale, kështu me radhë. Pra, në këtë kuptim, unë them që kjo është një diferencë që tregon edhe qëllimet që ka njëra palë ndaj tjetrës. Por me duhet ta zhvilloj, nëse më lejoni edhe pak sekonda me tej. Izraeli sulmoi natën e 13 qershorit, nëse jam i saktë, për arsye të provokimeve të herpashershme që mori nga Irani. Dhe për mua tre kanë qenë dhe janë arsyet kryesore pse pikërisht sulmi ishte i beftë, edhe pse mendoj që ka qenë i mirë përgatitur dhe i mirë organizuar dhe ndoshta mund të ishte rreth një dekadë që mendoj për një sulm të tillë. Por nata që natyrisht e ka pritur spari. Kishim një intransigjencë të Iranit për të ulur në rrugën e bisedimeve me Shtetet e Bashkuara dhe i shtynte vazhdimisht bisedimet. Së dyti, deklaratat e regjimit të Iranit kanë qenë shumë provokuese. Mos harrojmë se artikulojmë çdo ditë që ne mund provojmë dhe ne mund kemi 15 bomba bërthamore në pak ditë, dhe së treti, Irani ka qenë sponsori kryesor dhe mbetet sponsori kryesor i proxit të tyre në rajon, i Hamasit në Gaza, i Hezbollahut në Liban, i Gjihadit Islamik, madje dhe i rebelëve husi në Yemen. Kështu që thënë këto më sipër, Izraeli vendosi pastaj që të godas, por momentin e gjeti shumë të përshtatshëm, sepse ishim në prag të negociatave që do realizoheshin në Aman, dhe natyrisht në një moment kur lider senior ushtarak, më falni se dikush hyri në lider senior ushtarak të Iranit dhe shkencëtar ishin të papërgatitur dhe ndoshta nuk ishin kalkuluar momentin e duhur kur do të mund të sulmoshin nga pala izraelite.